Dhe një element tjetër që besoj regjia do të ngrohej regjista kaloj, bëhet fjalë për një ngjarje e cila nuk është publikuar në media dhe besoj ka kaluar në heshtje. Është një ngjarje që ka ndodhur në datën 5 tetor në zonën e Rinasit, pra në atë rrugën ku kalonin grabicit e Rinasit, nëse kujtojnë gjithë, pra që del nga aeroporti dhe shkon për drejtim të Kamzës. Bëhet fjalë për një automjet i cili është gjetur i djegur, brenda tij kanë patur armë dhe elementi dëshmonin që është përdorur nga një grup vrasësish. Automjeti para se të gjendet në mesditën e 5 tetorit i djegur, ka kaluar në Rinas, ka përplasur dy automjete të tjera dhe pastaj është futur në atë rrugë dytësore dhe aty është gjetur i djegur. Nga informacioni që kam mundur të mbledh më atko, bëj fjalë për një atentat të dështuar, por nuk është identifikuar edhe sot nga policia se për kë bëj fjalë, pse ky mjet ishte aty dhe pse ky mjet është gjetur me armë, dhe me mjete me maska që përdoret zakonisht nga vrasit. Po e sill siç e shikoni dhe në pamje, mjeti është djegur në atë zonë, është ke pas kjo zonë përfshihet në atë që ne rëndomë e quajmë trekëndçi i Bermudës. Zona rreth aeroportit. Rreth aeroportit, fushkruj, kruj, maminas, deri në Durrës. Po e përmend këtë sepse dje patëm një ngjarje tjetër në zonën e fushkrujës, ku godit një personazh i njohur si Durim Bami. Dhe sërish u gjet një makinë e djegur, një automatik i zbërthyer, po nuk gjetëm dot as Durim Bamin, as autorët, kemi gjetur vetëm kushërin e durimit që ka ngelur i plagosur. Pra, të po i sjell për ato element edhe ngjarjen e datës 5 tetor për të dëshmuar që bota e krimit edhe gjatë kësaj kohe pavarësisht tërheqjes vëmendjes nga zhvillimet e tjera në vend ka vazhduar aktivitetin dhe ka vazhduar betejën e vet, luftën e vet për territor dhe për të eliminuar sipas tyre pengesat që nuk i lejojnë ata të zhvillohen, të rriten apo të fuqizohen në kontrolin e territorit në vend. Pra, ngjarja e datës 5 tetor, vazhdon të jetë edhe kjo pa autor nga policia, automjeti thashë një herë që e paraqitëm në pamje, dëshmon qartë që kemi, me çfarë kemi të bëjmë, por edhe sot e kësaj dite, ne nuk kemi realisht një zbulim të kësaj ngjarje dhe çfarë ka qenë kjo ngjarje për të kuptuar se çfarë niveli kishte rreziku. Dhe e fundit që doja të përmendja nga gjithto, thash edhe për shkak të kohës që kemi të kufizuar, kemi ngjarjen e ndodhur dje në Elbasan, në zonën e Elbasan. Mos ta dija se si funksionon në aktualitetin e Shqipërisë, do të thoja lër diçka për një ditë tjetër, por një ditë tjetër jam i bindur që do të sjell pjesën e vet të ngjarjeve nga aktualiteti për fat keq. Kështu që sigurisht që to ngjarje, jo, ajo që po përpiqem t'ja përcjell dhe opinionit është ngjarjet që janë me vijim, janë si serial. Dhe këto krijojnë panik të qytetarë dhe pasiguri. Pse? Sepse agjensitë e zbatimit ligjit nuk arrin dot të ndërpresin zinxhirin. Patëm në 3 nëntor një shpërthim eksplozivi në banesën e Skënder Hoxhës, i cili ishte kushëri i Dumanit, dhe 2 ditë më mbrapa një vendosje eksplozivi në banesën e Taloçelës, të cilit ishte vrarë vllai. Pra, ajo historia që kemi 2 vjet që i mshojmë, nuk ndërhyn në kohë dhe tani jemi duke korrur atë që kemi mbjell.